Se jam martune kur, A, se martu, jam bo po. kurban i prindve, njerë baba po. me kancer, tash kjo që 7 vjetë që shtu, Vllazni, a ki vllazni? Thuja që s'kom, Jo. Thuja që s'kom. Ai pe kqyr se fane vet, që për me punu nuk po muj me punu, me arrit po, se ku me dit kur ma marrojnë shpi. Tash unë me këto dil, tash një vjet aty, aty një vjet, po lodhna shumë. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Mitrovicës. Kemi ardhur me e vizitu një grua e cila jeton e vetme. Po shkojmë po ja trokasim derën, po e shohim se si e ka gjendjen, po ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit e videos me dalë në ndihmë e mos me harru. Hajde. Zarfi i Mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Përshëndetje. A je mirë? Mirë, faleminderit. Qa po ban? Mirë, faleminderit. Ju a jeni mirë? Mirë, faleminderit. Kena dalë me vizitu pak. Po. A mundu me hi? Po, si jo. Faleminderit. Mirë se keni ardhur. Mirë se gjetëm, si je? Mirë, faleminderit. Mirë. Sa da? Po, unë anë. A është qutë? Po, e qoj, unë se ke herë të lenë herë ase, unë e mujtë dhe me qu. A ba? A po qohesh? Se Je, lej, lej, veç. A je mirë? Se dhe nuk linë. Qysh je? Qysh je? Mirë, qysh je ti? Mirë, qysh je? Elhamdulillah, mirë. A jeni mirë? Mirë, faleminderit, ju a jeni mirë, a Mirë, mirë ka ta Zoti, ka pak që. Inshallah Zoti ju shpërblen që që po dilni nëpër Amin. Po i vizitoni Ferdane Maloku. Ferdane Maloku. Po. Sa vjet e ki? 58. 58. Jeton veç me nanën, a? Veç me nonën. Një herë babën e këshyra me kancer. Nona tash i bon me 13 korrik 85. 85. Po. Burri? Se jam martune ko. Jam bo po. kurban i prindve. Një herë baba me kancer. Tash kjo që 7 vjet që shtu, më dhimë ke. Me po, lonë, me asi. Ti je tu u kujdes për to, a? Po, po, që për me punu, nuk po muj me punu, me arrit, po, ja ku nisën e teshat ka pak gati mi bo. Po. Po, shumë qiraja të shtrejt. A me qiraja këtu, sa është banesa? Qira, këtu ishalla Zoti e shpërblen, këtë mhm. djali 100 euro ma ka lon. Mm Po, 8 muj, vitin e parë, 8 muj, komuna mi ka pagu. Ja ka qitë në konto. Mm 4 muj tjera kanë nimu shoqënia, familjarët, qëta, masandej si vjet dhe 6 muj ja ka pagu, për 6 muj i vjen domethonë deri me 20 qershor. 20 qershor. Edhe tha dush me ma lëshu, s'kom rrugdalje tjetër, tha. Tu e prit na kishe po na bëhet pjetë, tash atje 11 shpi janë, Boshnja shka mallë pe bujnë, 11 te Kroi i Vitakit, 11 tjera, veç po na kthejnë negativ, nuk e di, po komunën te kryetari jam shku, dy herë, ta dim rastin specifik, gjujti dikun me qira, mas 6 mujve ta jepin fjalën që me donator kena me, po, po këto janë veç fjalë. Po. Edhe kështu që dje e par dje unë me stres, kur po vinë unë ajo po më jo asi tu lyp një qiraja tu për tepër shtrajt, 200, 250. Gjeneratës tem ku i kom qitë aty më kanë thonë, a mund është me shty edhe një muj. Na si gjenerat jena 400-500 vetë, i ke tonë ka 100 euro e bëjmë, ta blim një dhomsh. Edhe ti mu mu largu dhe ke pej. Se ku me dit kur ma marrojnë shpi. Tash unë me këto dil, tash një vjet aty, aty një vjet, po lodhna shumë. Po. Edhe unë vetë i kom 5 operime. A jeni të jetu veç me penzion të Lukës, a? Edhe me socialin tem. Edhe social. Socialin tem, po. Po më mja dola, jo. Po, po na nimojnë mirë, mirë, elhamdulillah. Motrat ilaçet, dy motrat që i kam ilaçet i hekin diçka, po me ushqim na nimojnë. E vetmi nërë se kompani kështu që më ka ardhë në tim, nëse të nimojnë të me ble diçka, unë jam gjendje e lëshoj ma lirë banezën. Po nëse i ki tokë, unë e kom me ta marru shpinë, po tokën e kisha në veriore, s'kish rrugdalje, shkova e veta i shkau dha, 4 vjet mos prit dha me ta marru, se është për mas hepsit. Është një zonë që është shumë rrezik të me hi edhe aty me nonë, me ndodh diçka, po thot, s'un e kap nonën me ikë. Po. Për që ato vendosa, edhe njëherë, unë e di që termin ma keni bo krejt, po kisha rastin urgjent. Baba kur ka vdek baba? Baba më ka dek 2007. 2007. 2007, po. E që sa është në këtë gjendje? Kjo është që për 7 vjet po shkon. 7 vjet. Ma kanë dhënë zotësinë komun, kjo gjykata e jonë konë 3 mjek. Aha. Gjykatat, sa socialit janë konë, na kanë dhonë zotësinë mu që kjo s'është e aftë se kur janë ardhë kanë pa krejt varre, rrxune, i kanë shenu, do me thonë zotësinë i jepim mu, do me thonë e mashkull, unë e femën, unë e tëna. Vllazni, a ki vllazni? Thuja që s'kom. Jo. Thuja që s'kom. Ai pe kqyr sefan e vet, edhe kështu që një motër shumë krah m'ka dhonë, familjarët shumë krah, vitrat shumë më kanë nimu, shumë më kanë nimu me vitra, edhe s'di. Mm, e kjo puna asaj banese, do më thonë, nëse ti vazhdon me pagu, mundesh me nejtë, apo? Jo, jo, A më kom qetë për këty, to krejt më kanë nimu, nukat m'i kanë dhonë tepia këto, këto më kanë dhonë pare, qysh ta don shpirti ty bën e kuzhinën, Po. do më thonë senet këtë janë të mijat. Unë e lypsha banesë thatë. Edhe masani me bartë, me qenë se edhe me kamiona thanë 100 a 150 euro, po lypshim i bartë. Edhe, do me thonë, unë i kom senet e mija, me mujtë mi gjetë, thatë, po unë veç po tutna me qera, apet vjen puna mas një vjeti, thot, dil, Po. Që asaj, shu, unë e shko kuj nonës e vet nashta edhe te Halili isha shku, se vet kom e përfundu unë, që aty? Që aty kom e përfundu, se thmi, jo burr, jo. Kërkesa jote është me pas një vend. O, me pas një strehim që Po. nuk më livritin mu. Nuk më livritin. E mu më dhimshin mërgimtar se janë lodhë mu edhe ata. E jom shku në komun, i kom letrat, qysh ja kom qu në komun, s'mi kam pranu. Qysh e ka nona me demens punën, që është e palëvizme me katedër. Zoti ta gjetë qorën. Çdo çdo ty të më fjalë, Unë është zoti me qitë ta. për jashtë. ne- E kom kar... Se e posh karrocën, Po, jo. menzi e qes, do vet një i Shqipnis kish thonë të mujshin me ta bo një kokadala, jo, a din që po hen, që për me mujtë se edhe unë e sëm pej përmjetit Po, po. mirë, të mujshin me ta bo edhe ato, që me mujtë bile, me qu deri në banjo, deri ase, me karrocë që. Këto shpenzimet, apo unë është me përtheku këto rrymën e këto. Ë, Bollak e uje. Po, s'ki qare. Qare nuk ki. Kështu që masanim qojnë tima, dikush vesh të dil poshtë një selami ki, a din, inshallah Zoti shpërblen kush më ka Amin, ndihmu. amin. Inshallah, e, se di. Qysh e ka emrin? mama? Magbule, Malu. Magbule. Po. Zoti e Mu më dhimet edhe nuk ka, ka hije kjo shumë. Ah, Ka hije kjo shumë. Tash po lyp, ja jepi torbën e ka, po shkoj në mazgit, se mazgit, e, kjo pe mon men ku ku rrit, po shkoj në mazgit. E qoj atje me karosën heps, se për mas hepsit i kina na tokën, me njëherë e din thot kish më më marru shtëpia, më kthy shtëpitë. Po s- Zoti një më. Me qa nxeni të bimit? Me klime, kam edhe klimën, tha ki me hjek krejt, edhe kur i veta, tha të shtrajt kushton me ta hjek, e hjek këtë amonjaku, s'di çka, s'di çka. Do me do kitë sendet tonë me veti duna mi marrë. Sen s'guxoj këtu me lon, A këtu kur i ardhë kon thata? Thot, thot, i kom me video, me krejt, thot, mas ande krejt janë gjutë nukat mi kanë dhonë, me tepia, me jorgona, me jasëka, mas ande më kanë dhonë pare, bën ti për qef, çka, çka po don, qysh po don, Po. 100 euro ma pak mi ka bo këtu, do me thonë, këtë më kanë një. Faleminderit shumë, shumë prej tyne, Inshallah Zoti shpërblen cent për cent kush ka A dhënë. për kitë vështirë më kujdes për namën e Gjumë nuk më len me bo, 10 flen, 2 çohet, e, shkoj i shkruj mi- hapa, apet çohet, ditën mundet me ndodh ja epi naj hap për me dalën e tash shërbimet, se për këty të kom shumë larg. Me lon apotekat, me nga ilaçe, me marrë si sene, po që është pak më afër, jo kej qendër, po pak më afër, që kur dal unë mos me dal me stres, se shumë me stres po dal. Po s'po dëm diçka. Jo, ka qef mu qu. A më qu. Hajde, po. Tash mu not mu ju bu muhabet, mu not këtë senet mu ju dhonë me ongër. Edhe aty që s'ka një kafe. Ja, faleminderit. Ani ka ani ble ka një, ani ka një kafe, disa kul me nonën te. Allah. A më qëto, na qel. Këtu janë 300 euro janë prej mërgimtarëve. Faleminderit shumë, e inshallah Zoti shërblen. Amin. E ty mas pari që s'po prejton. Amin, Kelvin. E inshallah shpërblen Zoti edhe këtë mërgimtar Amin. kush nimon. Edhe me hongër me piju kena ble. Faleminderit E besoj tash shumë. e sheh dikush videon edhe e dëgjon kërkesën tonë. E kanë më ndihmu. Inshallah, aty ma marrë Ne me mendjen 20 qershor tha i këto. Po, po, që e kom shkujtun edhe ato që letrat i kom, që që e kom shkujt komunës, që e kom, ja, po komuna s'ma pranoj letrat, jo s'unë bojnë zgjidhje, jo kështu, a do zgjidhje për banim për asociat, Social, po, po. kjo është qysh ma kanë dhënë zotësinë. Mm. A përshe, i vihet në kujdestari Makbule Maloku, Dementia, edhe qëto janë edhe gjykata ma ka dhënë. Plotësisht i hiqet zotësia për të vepruar. Okej. Që kej qëto, Do me thonë, unë jam mashkull, jam femën, jam të natë. Po. Ma shumë njerëz mirë ata që dojnë me ndihmu zonjën Feride. Ferdane. Ferdane, po, Ferdane, më fal. Lidhje. Është bashkë me nanën e saj, nanën Makbule. 85 i pata. 85 korrik e bon. Janë deri me datën 20 qershor këtu në këtë banesë. Nëse dikush don me pagu një banesë për ta, le të lajmërohet ose te na, ose në numrin e telefonit që jap tash. 044 270 802. Okej, na s'po mundojna ma shumë. Ë, dashur njerëz mirë, ju falenderoj që vazhdoni me i gëzu këta njerëz, Zoti ju gëzoftë edhe juve. Kështu që ju ftoj me marrë parasysh këtë rast. E unë si gjithmonë ju falenderoj, Zoti ju gëzoftë e shihemi për mirë e për hajër.